Përshëndetje, miq të dashur të televizionit DTV, mirë se po takohemi edhe këtë diele. E sot e kemi të ftuar një vajzë të veçantë, e cila na ka kënaqur gjatë karantinës me zonin e saj, edhe me këngën, e cila u bë edhe njoftën me këngën Karantina, e cila ka shkruar vetë në grupin më të madh që është hapë në rrjetet sociale gjatë kohës karantinës rrën shpej me neve, është ajo Arta Prebreza. Arta, faleminderit që je pjesë e misionit të kul. Shumë faleminderit që më keni ftu. Spare, po du me di se prej kur ke fillu me bo kovera edhe me shkru teksta vetë. Kovera, si kovera kom bollë në shkollë të mesme dhe shkollë fillore, më kujtohet, po i kom hek prej rrjetet sociale. Me shkru tekste kom fillu këtë vetë, një janar. Në fakt, me shkru, kom shkru prej e vogël, pjesë shkurta ose naj tekst, kështu si fmi, ama taman më mundu me përshtot me instrumental, o kon këtë janar teksti i parë që e kom qitë, edhe mandej prej atëheri kom edhe një 4 tekste tjera. A ke pas shtirë instrumentalin me gjithë, se për me këndu këngë shqipe më duke që është pak ma shtirë me gjithë instrumentalin për me ju përshtuat tekstet. E vërtet, edhe zonin nuk është shumë, e kam problemu më përshtuat se nuk mëj me kënu shumë naltë, edhe mandej më do të gjithë me gjithë një instrumental që përshtatët zonit tamë edhe përshtatët stilit. Për që ata kom qef me kënu shqip, edhe nuk kom gjithë instrumentale atë kongve shqip shumë që mu kam përshtatë, kështu që mu ka dosht me gjithë instrumentale në anglisht, me bu tekstin vetë për me mujtë me kënu shqip. Me gjithë atë shumë mirë të ka dollë edhe instrumentale dhe konga shqip që ke këndu edhe tekste. Të kam përshtatë qëto. Do ashta me ditë, qëka ke përfshin koverin e fundit karantinës? A ke përfshin veç vetën, apo krejt ata që kanë kalu karantinën? Paj, në fillim, ja kom nisë me problemet në familje, që po besoj që se cili i kena pas, kër kena najtë ma shumë me të shpis, ma shumë konflikte. Qatar, ja kom nisë me njoftë, mirë. Apo, edhe, normal që ka me pas ma shumë konflikte, jo s'pëvën këta, jo pëvën këta, jo për politikë ka pas në gjarje që mandej debatë ndryshme në shpe, edhe po mënoj që pëllët njerëz mujnë me relate, ashtu me thonë, po, edhe mu më ka ndodhë. Mandej kom përshia edhe në gjarjet politike që kanë qenë, që ndodhen atë ku, edhe jo mënu, do me thonë, prej perspektivës tamë, si studente e re, me një familje tjeshtë, njerës tjeshtë, me e bo një tekst që mujnë më u përshtatë edhe njerës tjerë, me thonë që edhe mu, edhe në menoj që ashtë. E përveç këti koverit, karantines që ka dhezë, ko gja shumë rrejtë sociale dhe YouTube, do ashtë ta me ditë i ki edhe do kovera tjerë edhe që shënë prit koverat e tu? Mas pare, grupi që mas shumë të nështa më ka ja për kraje edhe që ka shti me vazhdu nështa u konë manjak muzikës në Facebook që është, edhe aty këgja mirë jo në pritë, se shëqnia dhe familja e presin mirë, po prapë lypë prej njerëzve që s'njohin me thonë që po shkru në mirë, ose po kënën mirë. Ma ndej mirë, shumë mirë jo në pritë, ma mirë se që kom mendu për që ata dhe kom vazhdu, ma ndej më shkru, edhe nështa edhe shumë thonë, për shamu në Facebook, ki vjuza në Instagram, ki vjuza, ma ndej në YouTube, po krejt bashkë mi bu. Po, dollin këtë gjashtë shumë. Qajo, edhe komente, edhe njerës që e kam po edhe ju ka pëlqy. Edhe, po mu për veti, mas shumë të më pëlqen e fundit të punon për mu, se është pak ma menimet e mija që sa ko që i kam. A mund është pak me na këndu këto a të këndon për mua, qësh? Ti punon për mu. Ti punon për mu, okej. Më i me kënu pjesën e dytë, se... Po, cilën dush pjesë të veç me na këndu. Okej. Ka njësë për to, ca me na qujtë. Kënej nuk tja pas kontro, t'i shkel punëtort me dy kom, të nëse dëmë shtetit me punu. Dush me koni korruptu, shumë mos me nia me full, shumë kur sistemi zdonë me t'arsi mu. Po është rebel të mësu, ama kanë mu kujtu, qa dit, kur s'kanë me guzu mu smu.
Se s'kan ku me shku, mjekt kan emigru, nuk ka Superman që vjen me na pështu, ve do t'me ndryshu, prej gjumit mu qu. Nuk jam veç një vot, kur t'vyme më përdor, ke me më raportu, ti punon për mu. Nuk ka Superman që vjen me na pështu, ve do t'me ndryshu, prej gjumit mu qu. Nuk jam veç një vot, kur t'vyme më përdor, ke me më raportu, ti punon për mu. Tekste dhe konga kërë ka shumë i mirë, po edhe zonin e paske të veçan, e të përgëzaj shumë. Edhe këto e paske përfshi krejt politikën, krejt neve, trive dhe studentat edhe krejt i paske përfshi, po besoj që edhe vetën këto ke gjitha. Gjithësh, pej vetës, prej familës, pej njerëzë që i du, mas shumë ti nisë na me shkru. A ki naj A donë me bu nëj projekt tri ose të njaj shumë si këto, a po donë me bu diçka me arritën në strodë, me zonin që e ki dhe me tekste tua? Me të ndrejtën nuk është që kam ase aspirata ashtu me lejzë ose me i hi muzikës për si profesion, ma shumë pëlqen si pasion, si diçka që së mjap stres, si me shkrujtë, që me thonë me pasat lirinë artistike, adë në ti me bo që ka dush, kur dush, e jo dikosh tjetër me ta impunu, ose me të dasht me pasat, adë në sponsor njerës që nuk të përshtatëm, kështu që kom qef me Elion si se pasion, edhe me shkru kur, vazhdemisht shkru njere, shkru në tekste, po kur të gjesh një instrumental, ose me artistat pavarën, kësha pas qef me punu, për ndryshe kështu, jo, kështu ose profesion, nuk është që e mënaj. Cila këngëtore ose këngëtore të pëlqen në Kosovë që janë tash ose në krejtë Shqiptarin? Me cilën kështë do ashtë ti me bashkëpunu nëse veç kështë do ashtë me bu një projekt ose diçka? Unë gjithë i përmeni Armen Drezirpagicin edhe Aida Barakun i kom këgja favorit shumë pëlqen, po edhe trit po mënaj së cili nuk është që e gjej vetën shumë në stilin e artistat tri që janë, ama pëlqejnë këgja, edhe pëmënoj që këgja mire kanë gjejtë vetën, edhe në për votë për ndëgjohën, edhe për këgja mire ka ecë. Kështu që prej artistat po besoj Armendin edhe Aidën kështu që kësha do ashtë taman me po një kongë me ta. E në botë? Zdi, kom qef mi që ndru Shqipës, ma shumë, vishë nëse kishë vranu në i kështë që për ndryshes. E përveç kongës, me qka mirësh tjetër? Unë studiaj gjuha dhe letërsi angleze, ta është jëmë vitin e tretë, prej 4 vjetë do më thonë që janë, po edhe psikologi i kom përfundu ligjërata ta është, edhe do më thonë kam bitë veç do provime, edhe kryhët. Kështu që e kom do farë mini profesione që i menaj, po nuk e di as vetë qka taman që ka kësha dosht me bu në tardën. Halua nuk e kje gjithë. Jo, vishë kom që me eksperimentu edhe në muzikë edhe njëtë. Tash po këthemi prapë të karantina, për du me ditë qka t'ka bu nërvëz në karantinë dhe qka t'ka pëlqy. Kështu në periudën e karantinës. Në periudën e karantinës. Më ka bu nërvëz fakti që s'kom ujtë me i po shëshnin, se jam këgja njëri njerëzve, shumë i du, kom shëshni këgja edhe që i du shumë. Edhe që po di që e liria që ka njëherë kom qef këgja me dollë të duone. Edhe që ajo ndjenja që s'ki mujtë të ke pas për shambull me orës edhe që ka pengu, po kur të kësësh me një perspektivë ma gjonë, me thonë, normal që o do është më rajtë se probleme tjetër o konë problem shumë asërjës se sa probleme të mija, ama prap o konë një farë ndjenje keqe, po të ka pëlqy. Më ka përqy që këna najtë shpek e pas ko me shkru, më marrë me vetën, me të shpis, ma shumë, që ajo. Me menduvesh pozitivitet. Që ajo, edhe me mendu më përgjësi për sane. O e ta nëse ishë mbyllë në karantinë prapa, kështë mujtë me përbalu njejta? Së po di. A ta është nështë ta jemi mësu, mo? Nështë ta i ramësu, nështë ta na u ka po bëllë, nuk e di, ama kisha posore, pa e përbalu kështë që s'di që a kisha posa kështë. Ku mundemi me gjithë na artën për ata që dojnë me po dhe me po krejt
coverat e soj, këngët e soj, tekstet e soj, kumina me gjithë? Artën, YouTube, e kom kanalin Artë për Breza, për ndryshe Facebook Artë për Breza, Instagram Artë për Breza, ku dëne, mëni me gjithë, sështë që... Se janë shumica që po boj me nickname, ma kështu që ti e pas ke ta ma emrin ton. Me kënë ke dollë s'par i herë në bas karantinës. Dhe me tonë si u hi karantina me kënë ke dollë me pikofën, makjatën që ke tonë në kongë. Makjatën këm dollë me pi me qësnin të angusht, adejen, ademin, zaninën, azrën që i kom ma... E me qëta kena pi kafe dhe jo kohën ka gjatë ditë e mirë. Tashte, në një mision tonë, gjithmonë kena një sfit, që do nga me sfidu pak a shumë artistat, dhe po du me pas edhe një sfit prej teja, nëse vesh pranon, se po më duke është njëri që i doan sfidat, po doan me ndru diqka, eksperimentojnë. Ajda. Shtu që me fjallën eksperimentojnë, e dita që e kom gjetë sfidën e duen për ty. Do ashtë ta me dollë pak prej zhondri tënë të muzikës, edhe me nga këndu pak hip-hop. Tekstin që e ke shkru me këtyn hip-hop ose diqka që e den vetë, ose të nëjë këngëtorit, ose qka dush të munësh me këndu. Ta është më bujtojt nëjë një, pres pak. Është refreni e Ellen Illit, Natën Vonë. Oke, dhe mu më pëlqanë? Moj me e kënu. Oke. Me kënu. Natën vonë, natën vonë. Do këtë që shumë menimet ka sile në përdojmë. Natën vonë, natën vonë. Do këtë të menu gjithka harëj edhe mirë njës më konë. Po më pëlqanë. Nësë dhe përzërës. Mendoj edhe këtë zhondër. Më morë vili njëllë. Mendoj edhe këtë zhondër. Shumë më pëlqiva, orë të nuk noqa, besoj që dhe ti e knoqe dhe jenë di kudh me neve. Shumë. Shtu që une të falenderoj shumë që ke gjithë kohën me kohën pjesë emisionit Stay Cool, edhe besoj që ki me vazhdu me nga knoqa lo. Une po ashtu jëmë edhe pjesë emisionit, e grupit Manjak të muzikës, kështu që gjithë mund, krejt artista që janë aty, krejt ata që këndojnë më knoqen, edhe këm qef me ndip, se jo. Edhe iftoj krejt ata që janë si kur te, mos me ardhë more, po me dollë edhe me qu zonin e vetë që e kanë vetë të lindu në atë zo, edhe që kërkush nuk mundën me qenë si ta jënë të veçantë, si kur te që e veçantë, shtu që falim dirit. Falim dirit, shumë për tesën edhe intervista ka ti për eksperiencë e mirë, shtu që falim dirit. Falim dirit. Për krejt. Pra mi shtë dashur, shpresoj që i një knoqë me artën edhe me mu gjatë kësoj interviste, kështu që nasi gjithmon kemi me shku ta është i qytetarët edhe është një pytje për meshkojt, nëse do të ishe bo femën për një dit, qka kishe me ndryshu, kështu që shkojmë edhe ndjekim për gjigjet të qytetarëve. Lejt, këtë mejt, edhe gjasht, a bën? Gjasht, e ti, di shka në aktivitet të tërë. Në aktivitet. Qka kësha bu, zdi as vetë. A si këtë në jera? Jo. A, që dhash në fyja për zonja ju? Stay Cool, shemi të djelen tjetër, ndërsa unë ju them të qëndroni ende për me ndje kronikat e showbizet. Nga unë deri në të djelen e ashme, miro pashem. Tulluar panorama. Kënga është ritmike verore dhe është punuan nga producenti një ime që tre javë dhe unë jam sokol këngëtare, muzikante, si kur te, veç me tre diploma, dy prej tyre europiane.
E kam lën karrierën në Berlin për të kontribuar për Kosovën. Sonte kam dalë me lyp një cop letre për të siguruar insulin për drejtorin. Nisur pushimet në dhërmi dhe fotot në rrjetet sociale kanë zbuluar se ndodhen në të njëjtin vend. Kjo arë ka publikuar.